me Kosovën. Çfarë po ndodh në raport me dy vendet në këndvështrimin tuaj? Po faktikisht marrveshja me Serbinë për njohjen e kartave të identitetit është arritur prej kohësh, prej vitit 2011, por nuk ka pasur një vullnet të Serbisë për t'i realizuar marrveshjet që ajo pastaj sikur i binte pishman ose konsideronte se nuk i shkonin për shtat interesave të saj. Por me gjasë reciprociteti si mas e ndërmarë nga qeveria Kosovës, përgatësisht nga qeveria Kurti, duket se është efikase si mas, sepse po e detyron Serbinë që në një farforme ti implementoj, ti zbatoj marveshjet që dikur i ka nënshkruar me Kosovën, pavarësisht se në kohën kur i ka nënshkruar mund të mos ketë qenë presidenti aktual Vučić në qeverisë të Serbisë, por kanë qenë nomenklatura tjera politike atje. Pra në një farforme, reciprociteti e bëri Serbinë që atë dokumentin shtesë që u ajepte qytetarëve të Kosovës kur kalonin nëpër Serbi, përmes të cilit dokument ata i shpallnin të pavlefshme dokumentet e veta të Kosovës, e bëri që ajo të hiqej. Por praktikisht nuk kemi një marrëveshje të re, por kemi një intenc më të madhe për t'i zbatuar marrëveshjet që janë realizuar. Kosova dhe Serbia, prej kur janë nisë negociatat e Brukselit në vitin 2011, kanë arritur një varg marrëveshjesh, por shumica prej këtyre marrëveshjeve nuk janë zbatuar nga Serbia. Pra Serbia kryesisht ka insistuar të zbatoj vetëm ato marrëveshje që i ka konsideruar se i shkojnë asaj më shumë për interesi dhe i ka kontestuar, nuk i ka zbatuar, i ka prolonguar të gjitha ato marrëveshje të cilat në një farforme e theksonin faktin që Kosova është shteti pavarur. Deri në ardhjën e qeverisë Kurti, qeveritë e Kosovës sikur e kishin një lloj mirëkuptimi për këtë mos zbatim të marrëveshjeve nga ana e Serbisë, dhe e toleronin dhe prandaj Serbia nuk i zbatonte. Prezidenti Vučić po thuaj se çdo ditë e thekson se ai nuk do ta njohë kur pavarësinë e Kosovës, por ndoshta atij duhet ti bëhet çdo ditë e qartë se megjithatë ai kufiri që e quan administrativ në mes të Kosovës dhe Serbisë është kufi shtetëror dhe ai duhet të mësohet ta zbatoj si kufi shtetëror. Në këtë kuptim ajo çfarë po ndodh prej sot e tutje është bërja qartë Serbisë se megjithatë nëse dëshiron të njihet nga Kosova duhet ta njohë Kosovën. Pra është dhënë një mesazh i rëndësishëm apo jo që gjithsesi e ndryshon konceptin, po thoni ju. Pra, thon ndryshe, ky presion dhe kjo vëmendje ndërkombëtare, veçanërisht e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse Brukseli vazhdimisht ka qenë i pranishëm pa arritur, për hir të vërtetës, shpeshherë, qoftë edhe një parafrim të tillë. Ky presion e pati ndikimin e tij, së paku në koncept. Pa dyshim që presioni i perëndimit, veçanërisht i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është shtuar mbi Serbinë, veçanërisht pas asaj çfarë ndodhi me pushtimin Rusë të Ukrajinës, pra Serbia në një farforme ndodhet në një pozicion më të vështirë, sepse tash, po e themi në thojza Gogolin Rusi, që ajo gjithmonë e përdor të veçanërisht kundrejt Bashkimit Evropian, sot vështirë se e përdor si kërcnim.